Përshëndetje miq, pamjet që sapo ndoqet nuk janë realizuar nga një profesionist me vite eksperiencë, por nga një djalë i ri vetëm 16 vjeç nga Elbasani. Ai nuk mjaftohet vetëm me një pasion, por jeton mes artit, muzikës dhe teknologjisë. Piloton në mënyrë të shkëlqyeshme dronin, luan në skenën e teatrit, ndërkohë nga ana tjetër mikson muzikës si DJ, sikundër kap dhe fikson momente interesante me aparatin e tij. Ndërkohë, së fundmi është duke ndërtuar një rrugëtim të ri në muzikë nëpërmjet instrumentit të trompës. Sot kemi kënaqësinë, kemi mes nesh Gjon Abazin. Gjon, mirë se erdhe në Mozaik Talentesh. Faleminderit, mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Je vetëm 16 vjeç, ndërkohë që ke provuar paralelisht dhe disa fusha të artit. Por le ta nisim nga fillimi. Kush është Gjon Abazi? Unë jam Gjon Abazi, jam 16 vjeç, studioj në shkollën e mesme artistike Onufri, në degën e Trompës. Gjoni është një djalë me shumë pasione që në thelb kanë artin. Sa e vështirë ishte të kaloje nga një lodër e thjeshtë e vogël tek një dron profesional? Ka qenë pak e vështirë, sepse normalisht kalosh nga një dron lodër në një dron profesional dhe shumë i kushtueshëm, do goxha punë. Unë kam praktikuar shumë me dronin. E kam nisur me drona shumë të vegjël, lodër, dhe faktikisht mund të kem thyer gati te 10 drona, helikoptera bashkë, derisa arrita të kisha atë vetbesimin për të komanduar një dron profesional. Unë fakt jam duke menduar për dëmin ekonomik që i ke shkaktuar familjes apo jo, sepse kanë qenë investime të njëpasnjëshme. Ka qenë një dëm ekonomik, ja themi goxha, sepse kanë qenë shumë drona, nga çmimi më i ulët deri te çmimet më të larta. Edhe pse 16 vjeç, tashmë ti je certifikuar për ngritjen e dronit apo jo? Po. Si e shikon tashmë? Thjesht si e pasioni i Gjonit që me rritjen e Gjonit u rrit edhe pasioni, apo e shikon si edhe një profesion të ardhmen? Dronin unë e shikoj jo vetëm si pasion, por edhe si profesion, madje mund të them që edhe tani unë kam dhe një burim të ardhur është dronin. Licencimi ishte një tjetër hap përpara imi. Është një dokument shumë i rëndësishëm që çdo pilot droni duhet ta ketë, sepse tregon që ti ke kaluar disa etapa për të arritur dhe për të marrë licencimin si një pilot droni vërtet. Edhe po më thua që po i kthen reston familjes nga ato dëm ekonomik, tashmë është momenti që t'ja shpërblesh ekonomikisht nëpërmjet punës tënde apo jo. Ka pasur shumë raste që ti ke filmuar, qysh në vogli dhe deri sot, po ka një moment që ndoshta e ke skalitur në memorie që e veçon, kush ka qenë momenti më interesant që ke filmuar nga ajri? Nuk mund ta ndaj dot, sepse të gjitha videot që unë kam filmuar kanë qenë pjesë në natyrë, pra le të themi pjesë jashtë qyteteve. Dhe nuk kam si ta ndaj. Për ty janë gjitha njësoj? Po. Për mua, domethënë, janë të gjitha njësoj. Mund të ketë video të ndryshme, mund të jenë pak më të bukura, por unë nuk i veçoj dot.
kaluar 8 vite në aktrim. Çfarë ka dhënë skena? Skena më ka dhënë një emocion të papërshkrueshëm, shumë role të ndryshme, shumë shfaqje të ndryshme me një publik goxha të mirë. Teatri është bërë si një shtëpi e dytë për mua. Këtu gjej rastin të falenderoj dy regjisorët që kanë dhënë kontributin e tyre për mua. Në fillim është regjizore Antoneta Doko, mësuesja ime e parë e aktrimit, dhe regjisorja tjetër Elona Mamu. Çmimi si aktori më i mirë protagonist në Berat. Çfarë do thotë kjo për ty? Për mua do të thotë shumë. Një çmim që nuk as vetë nuk e prisja. Dhe pata fatin që atë çmim ma dorëzoi aktori i mirënjohur Ndriçim Xhepa. Ndërkohë ti ke luajtur, si kundër e the, disa shfaqje ose protagonist në disa shfaqje të ndryshme. Ndërmend më vjen personazhi Lonit te Kunati shokut Xhemal. Po Xhoni, si e kujton këtë rol? Ka qenë shfaqja le themi më e madhe që unë kam luajtur, sepse kam pasur dhe rolin kryesor dhe ka qenë një shfaqje e lodhshme, për të thënë vërtetën, ka qenë e lodhshme, por që publiku e priti shumë mirë dhe me shumë të qeshur në sallë. Një tjetër shfaqje që ke performuar ka qenë personazhi shumë i dashur i fëmijëve Pinoko. Për rreth 16 shfaqje ke mbajtur rolin kryesor të Pinoko apo jo? Po. Si ka qenë ky personazh për ty dhe si është përshtatur me Xhonin? Ka qenë një ndër rolet le themi pak më të lodhshëm, sepse duke qenë se unë nuk do luaja vetë, nuk do dilja vetë të performoja, por duhet të performoja nëpërmjet një kukulle. Unë duhet t'i jepja jetë një kukulle prej druri. Dhe ka qenë pak e sikletshme në fillim, por fëmijët e mirëpritën shumë mirë, u kënaqën për këto 16 shfaqje dhe besoj mbas disa kohësh mund ta rijapim prapë si shfaqje. Asnjëherë në fakt nuk është vonë, ndërkohë që unë për publikun ton do mund të përcjellim një insert të vogël pikërisht nga shfaqja Pinoko i vogël ku protagonisti kryesor ka qenë Xhon Abazi. S'është kështu? Pema, nuk pas kam vjen? Monedat e mia, kush mi ka marrë? O jo, vepra me maqokun, më ka marrë 5 monedat e arta. O jo! Lidhjen me muzikën thua që e ke të hershme që në Kopësht kur ke nisur studimet për piano, ndërkohë që prej shtatorit ke zgjedhur dhe studion për trompën. Më thuaj pak, si erdhi ky vendim për të studiuar për trompë? Është një vegël muzikore në fakt jo shumë e zakonshme dhe kjo vjet re edhe tek numri i pakët i nxënësve që ti ke në klasë. Atëherë pëlqimi për trompën ka qenë, le themi deri diku edhe si ironi e fatit, sepse edhe para gati 11 vitesh, unë kam qenë në një foto me trompë në dorë shumë i vogël, por pa e ditur që mbas 11 vitesh unë do të studioja për trompë. Më pëlqeu trompa sepse është një instrument shumë i veçantë, ndryshe nga instrumentat e tjerë. Është një instrument shumë i zhurmshëm, po ta marrim kontekstin, dhe janë shumë pak të rinj që zotrojnë si instrument, sepse është një instrument i vështirë për të lozur, do shumë teknik, do shumë praktik, dhe më tërhoqi si instrument dhe vendosa që futesha për trompë. Në fakt ti studion në shkollën artistike Onofri për trompë, apo jo? Në dijenin time është, le themi, një deg e
hapur këtë vit pas një periudhe mbylljeje apo jo? Mbas gati 5 vitesh që shkolla Nufri nuk e ka pasur degën e Trompës, u rihap këtë vit dhe le të themi është një risi si për shkollën, si dhe për orkestrën e shkollës. Jep një lloj bukurie le të themi dhe në orkestër. Dhe E di çfarë bëri përshtypje kur më the që është një instrument që kërkon shumë punë. Gjoni, i cili ndoshta të simbolizon pak dhe kjo vegla e zhurmshme muzikore, ai djali i cili vjen i pari në shkollë. Po. Më trego pak sa sakrificë kërkon trompa. Ky instrument kërkon shumë sakrificë, sepse është ndryshe pra nga veglat e tjera frymore. Pse? Sepse është, le të themi, tek pjesa e bukinës, ndryshe nga instrumentet e tjerë, trompa kërkon shumë të ushtrime për buzën, që buza të marrë rezistencë dhe të përmirësohet më shumë tingulli në trompë. Dhe në mëngjes bëhet studimi i mëngjesit, ndryshe quhen notat e gjata. Kur nis studimi i mëngjesit? Studimi i mëngjesit nis në orën 7:20 të mëngjesit. Unë vi çdo ditë në shkollë, vi le të themi pari në shkollë dhe bëj studimin e mëngjesit dhe më pas mbasi mbaroj lëndët e përgjithshme, vazhdojmë me studimin e trompës, pra me shkallët muzikore, ushtrimet apo pjesët muzikore. Ndërkohë, ke patur edhe një koncert në teatrin Skampa, ku kam përshtypjen ai ishte testi i parë për Gjonin apo jo? Na trego pak emocionet e atij momenti. Ai ka qenë një emocion që nuk përshkruhet, sepse unë me të vërtet le të themi jam familiarizuar me skenën edhe më përpara, por kjo ishte dalja ime e parë në skenë si instrumentist. Ishte goxha emocionuese, sepse për herë të parë po dilja në skenë si instrumentist, sepse gjithmonë kam dalë ose si aktor, ose si prezantues, sepse unë kam qenë dhe prezantues në disa aktivitete, qoftë shkollore ose qoftë edhe jashtë shkollës. Tani ishte një përgjegjësi e re. Kjo ishte një përgjegjësi më, le të themi, pak më e madhe. E shet gjatë rrugtimin në instrumentin e trompës personalisht. Sa kujtoj trompën, më vjen ndërmend të banda frymore e qytetit, po nuk di, Gjoni, çfarë planesh ka? Mendoj se po. Unë jam përkushtuar shumë trompës, që nga shtatori, dhe dua që rrugtimi im me trompën të jetë sa më i gjatë. Jo vetëm këtu, por edhe pse jo në për orkestrat e mëdha, siç mund të jetë, mund të përmendim orkestrën e radio televizionit shqiptar, ose orkestrën simfonike, ose orkestrën e teatrit, të operës dhe baletit, ose pse jo edhe në një band qyteti. Unë ta uroj me gjithë shpirt dhe ti preksh majat dhe sukseset të prifshin në rrugtimin tënd, por ndërkohë publiku, po aq sa dhe unë, jemi kurioz të shohim një performancë të Gjonit në trompë. Je gati? Gati.
Si kalon nga muzika klasike te ajo elektronike? Faktikisht, DJ është një ndër pasionet e mia, le themi që i vogël, sepse bëhesha kurioz tek pajisja më shumë, më saktë tek disku i kontrollerit DJ, dhe kështu nisi në 2019, unë fillova të praktikohesha vetë tek laptopi im. Fillova ato miksimet e para me pak këngë, qoftë elektronike, klasike, apo çfarë do lloj rrymë tjetër. Dhe kështu vazhdoi deri më tani. E kam nisur vetëm me laptopin dhe më pas duke avancuar, duke bler dhe pajisjet profesionale për një DJ. E në fakt DJ-n, pra miksimin e muzikës, e shikon më shumë si pasion tani, apo edhe si një burim të ardhurash? Më shumë me shikoj si pasion. Nuk e di nëse në të ardhmen mund të jetë një burim të ardhurash, po për momentin unë e shikoj si pasion. Para se të kalojmë në një tjetër pasion të Gjonit, i cili për hir të vërtetës ka disa, unë të ftoj në një tjetër performancë. Thua që pasionin për aparatin e ke trashëguar nga babai, pse? Faktikisht dhe babai im është poj i fushës artit figurativ, pra është kameraman dhe fotograf. Ai ka qenë, le themi, pasioni im i parë fare, dhe babi ka qenë mbështetësi më i madh, ka qenë ai që më ka drejtuar rreth kësaj fushë, ka qenë ndihmuesi më i madh për të arritur në një nivel më ndryshe në fotografi dhe videografi. Kujtoj që Gjona Balzi është djali i dy kolegëve të mi, Entela dhe Lirim Ampazi. Ti e përmende pjesë të dy të fushës së medias, por edhe të artit figurativ. Po në ajo të Entela, sa suportuese ka qenë ajo në rrugtimin tënd, i cili për hir të vërtetës ka ndryshuar me vitet? Ajo ka qenë mbështetëse ime më e madhe gjatë gjithë rrugtimit tim, dhe aq sa ka qenë mbështetëse, ka qenë dhe kritikuese. Çfarë preferon më shumë, momentin apo teknikën perfekte, dhe këtu i referohem aparatit? Unë i përfshi të dyja. Sepse dhe momenti dhe teknika janë dy gjëra që lidhen me njëra tjetrën tek pjesa e fotografisë. Faleminderit të dashur miq që na ndoqët në një tjetër puntat të Mozaik Talente. Shumë në takim në puntatën e radhës, ndërkohë mos harroni se me pasione të vogla nisi në rrugtime të mëdha. Gjon, je gati të ngrem dronin dhe të fiksojmë një pamje tonë nga lart? Patjetër.